se Erea nuk është vet hedhur, për ka qenë pikërisht 39 vjeçari i cili është i arrestuar, i cili ka gisht në vrasje në makabër të 27 vjeçares. E theksoj 27 vjeçaria kishte disa vite e martuar me një kosovar dhe jetonte në Kosovë, por të paktën muajt rreth një muaj ndodhej në Tiranë dhe jetonte pikërisht në banesë, me familjarët e saj në një banesë që jetojnë me qira prej disa kohësh dhe së fundmi kishte vendosur të punonte në banesën e 39 vjeçarit. Familjarët ngrenë gjithashtu pretendime se mund të ketë pasur diçka që ajo e dinte apo e kishte mësuar dhe kjo ka qenë arsyeja për të cilën edhe 39 vjeçari sipas komunikimit që patëm me familjarët dyshojnë se është personi i cili ka hedhur 27 vjeçare nga tarraca e godinës 4 kaçe ku e theksoi edhe një herë në momentin që ajo është ngjitur në tarracën e katit të katërt, sapo kishte lënë, kishte vënë në gjum vajzën e saj të mitur dhe më pas ju kishte thënë familjarëve se do të ngjitej për të konsumuar një cigare. Sara, për rastin tjetër që dyshohet, ka pasur ndonjë procedim për Altin Çokun? Deri në këto momente, policia është duke kryer verifikimet, ku po merren të gjitha provat, gjithashtu nga ana tjetër është sekuestruar dhe aparati celular për të parë nëse përveç rastit në cilën policia është duke hetuar, mund të ketë edhe raste të tjera. Në fakt, Altin Çoku është një personazh, nëse mund ta cilësojmë, i njohur në rrjetin social TikTok dhe duket se nga aty është nxitur edhe kjo histori, më pas nga ana e 27 vjeçares nuk dihet ende se si kanë qenë njohjet mes 39 vjeçarit dhe 27 vjeçares, pasi e theksoi edhe njëherë se familjarët u shprehën se ka shkuar për të punuar në banesën e 39 vjeçarit, ku duket se gjithçka zanafilla e kësaj historie është pikërisht nga puna në cilën kishte shkuar të punonte, pra njohja, nëse mund ta cilësojmë të tillë, ku janë njohur të dy, është pikërisht puna në cilën ajo kishte vendosur të shkonte për të punuar pranë banesës së 39 vjeçarit. Eronjë Zollbenja gjithashtu ka pyetur familjarët nëse mund të ketë gisht edhe bashkëshorti i saj, duke u nisur nga ajo çfarë ata u shprehen se aktualisht marrëdhënia e tyre nuk është ashtu siç duhet, por mund të ketë pasur një ribashkim në vijim, por një gjë e tillë siç duket, paktën referuar deri në këtë moment është edhe fotoja e cila është publikuar në rrjetin social TikTok, e ka bërë të vështirë nga ana psikologjike situatën për 27 vjeçaren, duke marrë aktin më ekstrem, duke u vetë hedhur. Gjithnjëherë referohem asaj çfarë ka deklaruar policia, ndryshe nga ajo më pas të cilat janë edhe pretendimet e familjarëve se 27 vjeçaria është shtyrë nga 39 vjeçari Altin Çoku. E kuptoj. Mirë, Sara, falenderoj.